Spaj duhet falenderoj kryetarin e bashkisë për propozimin që ka bërë për lehtësimin e biznesit me heqjen e taksave për shkak të pandemisë që në muajin mars apo jo, zonja kryetare. Dhe shpreh keqardhjen e thellë që njerëzit që okupojnë ulset në këshillin bashkiak nuk kanë marrë përgjegjësitë para qytetarëve për ta aprovuar këtë akt të kryebashkiakës, i cili në fund fundit kishte një dhe një qëllim, ndihmonte biznesin. Ju e dini fare mirë që prej ditëve të para të pandemisë ky ka qenë nga propozimet tona kryesore në planin që kemi paraqitur dhe i kemi vënë dispozicion qeverisë. Dhe kemi gjykuar se kjo ishte mënyra e drejtë për të vepruar, edhe në përputhje me çfarë po bënin vendet e tjera në rajonet e kudo në Europë. Kemi gjykuar se diçka e tillë do të kalonte ndasit politike, se në fund fundit ajo që kërkonim dhe që kërkojmë është ndihmohet ekonomia, e cila kishte 7 vite në krizë dhe pandemia vetëm sa e vështirësoi edhe më shumë një situatë mbijetese të bizneseve. Sot ka dalë një studim i cili tregon se 4900 biznese janë mbyllur dhe Shkodra është një ndër qytetet më të goditura. Një nga qytetet ku numri i bizneseve të mbyllura është më i lartë. Pra, në këtë kuptim të paktën sa i përket ekonomisë familjeve shkodrane, ekonomisë bizneseve të Shkodrës, shpresoja dhe bëra dhe thirrje që të kaloheshin ndasit politike. Dhe jam shumë i zhgënjur që njerëzit që janë ulur në ato karriket këshillit bashkiak, pavarësisht prej qëndrimeve që ne kemi të qarta sa i përket atij procesi të paligjshëm, por në atë moment që ishin aty mund ta bënin një vepër të mirë. Mund të bashkoheshin rreth propozimit të kryetares së bashkisë së Shkodrës për të hequr detyrimet lokale. Dhe ta bënin këtë pas një mëdyshje dhe pa u kurbuar nga presioni. Unë e kuptoj presionin. Unë e di se arsyeja kryesore pse nuk e kanë bërë është sepse shembulli që do të jepte Bashkia Shkodrës do të ishte i vështirë për të mos u ndjekur nga bashkitë e tjera pastaj. Pavarësisht në gjendjen që janë. Por të paktën ato momente të fillimit të krizës, shpresoja shumë që do ta ndanin politikën e përditshme nga hallet e mëdha që po pllakosin dhe po pllakosin ekonominë dhe biznesin e Shqipërisë. Kjo nuk ka ndodhur. Kjo nuk ka ndodhur dhe rezultatet po i shohim. Duke ju ndihmuar direkt ju, duke ju dhënë një subvencion për 200 mijë lekësh muaj të vjetra, do t'ju jep për person, do t'ju jepim mundësinë që mos të hiqni nga puna. Ndoshta do ulej rroga, do ishte një rrogë më e ulët, atëherë kur s'kishit mundësi të paguonit, po të paktën nuk do të hiqni nga puna. Dhe kjo është arsyeja pse këtë plan e vëmë dispozicion për fillimit. E hartuam me ekspertët tanë më të mirë, pa në përvojën më të mirë të rajonit dhe e vëmë dispozicion për të zbatuar. Sepse jemi vendi me paketën më të ulët ekonomike dhe kjo është arsyeja kryesore pse rënja ekonomike në Shqipëri është sa dy fishi i vendeve tjera të rajonit. Dhe me këto ritme, edhe rikuperimi nga kriza, sipas parashikimeve të Bankës Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim dhe institucioneve tjera ndërkombëtare, i Shqipërisë do të jetë dy herë më i ulët. Sigurisht që ne nuk mund ta lejojmë këtë. Ju nuk mund ta përballoni këtë. Familjet shqiptare s'mund ta përballojnë këtë. Prandaj na duhet një qeveri funksionale, që merr masa të menjëhershme, një qeveri e cila investon tek shëndetësia, investon tek biznesi, investon tek sipërmarrja dhe jep ndihmë financiare çdo familje, sepse konsumi është problemi kryesor. Është problemi kryesor që ka goditur gjithë ekonominë. Dhe ju e ndjeni në çdo aspekt saj, që nga aspekti minimal që është furri i bukës apo ushqimorja e deri tek bizneset e tjera. Dhe për këtë duhet patjetër një qeveri e cila vë gjithçka në dispozicion të shëndetit dhe të ekonomisë.